Ashkisha, e ka e Metropolia. Derisa e kam unë, jam unë. Ta, dhe tani do bëjmë traditën ndaj. Ta dhe dhe kulaci. Linda. Si kur tani e qikë, s'ka e kërë. Edhe shetë. Ste para, tregoni që do të vije komplet nga rrgjë nga proj, është dhe i laqë. Këtu ke këtë e gjeni likerë fanë, provojnë dhe i gjenita. Një dhe mjetë gotë të rakë. Dhe jo, të të tani se kam atë jatë. E, po së do themi jo, pëse që është? E keni? Po një pjesë atyre janë edhe nga këto. Po pra ndaj të ashtë duhet jetë... Nuk ashtë do, nuk se shumë. Prodhimi da bëjnë që ose ka tre. E di? Qivi, ka? Qivi? Dhe e madhe. Po që, ti nisi me emra, duha më 200 qivi në shoku. A, 7 nesë për njësi. Në pashkë. Nuk është prishur për njëra, për të thejnë komunizm. Ja, nuk është zhënuar, kjo asë nuk ka për të... 34 Ai që është shpëtar mos e bëra me pritin këtë lloj debati. Pse keni bërë? Po ti nuk sqarove në serpent. Që ka pas edhe në serpent. Ka kishin që ka një për ka një për një do kishin ka një për poshtë për do të rrequ. Edhe Ora jo Javorova. Jo. Jemi në manastirin e Sfiles. Në fakt, këto ditë shënuara vlen edhe për ne si bashki dhe për territorinë e aktiviteteve dhe turizmit në bashkinë Gjirokastër, së bashku edhe me kryetarin e qarkut, jemi sot këtu, në gjithë kalendarin e aktiviteteve që kemi patur për gjatë gjithë këtij sezoni. Pa tjetër që janë objekte kulti, ku vinë besimtarët, por për ne vlen më shumë se kaq. Janë pika ku duhet të ofrojmë turistët për të ardhur dhe për të rritur ditë qëndrimi në Gjirokastër. Edhe pse në një periudhë të vështirë, më vjen mirë ta them, në këtë periudhë të vështirë Gjirokastra ka qenë destinacion për shumë shqiptar. Fundjavën e kaluar në Gjirokastër nuk kishte vend për hoteleri. Do vazhdojmë, thash vleti ky vit në kushte të vështira për të tërhequr edhe për të bërë destinacion për shqiptarët Gjirokastrën tonë. Do vazhdojmë me aktivitete edhe me përshetjen e qarkut, ne si bashki kemi prioritet për ta bërë atë që kemi thënë. Gjirokastër 365 ditë turistike. Është prioritet për gjithë ne, pa tjetër që ka edhe përshetje lokal për regjisinë e vetë, sidomos në infrastrukturë, janë zona largë qendrave, kemi nevojë për ndërhyrje në gjithë lagjet e qytetit, në fshatrat, në 37 fshatrat, por nuk duhet të harojmë edhe këto vendet bukura, këto vende tash që rritin ofertën turistike të Gjirokastrës. Nuk kemi vetëm pazarin, kalan, shtëpitë karakteristike të Gjirokastrës, por kemi gjithë këtë luginë që është një pasuri, pasuria jona dhe pasuria e shqiptarëve. Këshilli i qarkut për këtë vit kishte planifikuar rreth 10 aktivitete në këtë natyrë, pra aktivitete të cilat do të ishin në promovim të kulturës tonë,
po për shkak të pandemisë ne nuk patëm mundësinë të organizojmë dhe mbetet për vitin tjetër sepse ky vit po mbyllet. Ti mëshojmë më shumë aktiviteteve të cilat do të nxjerrë në pa doket zakonet, kulturën, edhe kultin e të gjitha besimeve fetare që ne kemi këtu në ndim të një gjëje, rritjes së numrit të turistëve në Gjirokastër dhe bërjes së Gjirokastrës 365 ditë të vizitueshme. Këtu është mbendi quhet Manastiri Sfiles. Këtu në kote para njerëzit vinin që nga Proi deri lart vinin të gjithë zbathur ose me gjunje. Pse vinte kjo vetëm domethën për të ecur në një që të shtirojë energjitë të tokës, janë pozitive të ngjiten në trupin tonë. Në këtu vinin shumë dhe vinin me gatime që unë sot kam mostruar të gjitha gatimet. Kam mostruar kulaçin që vinte dhe kam pruar me boksha që i thoshë lëxhotët, kam pruar laropitën, kam pruar suden, qoftën të gjitha domethën zonës së lungjërisë dhe likërat e ndryshme me këto frutat e kësaj zone. Vazhdojnë ende ta festojnë njerëzit vazhdoj po gjitha të pakta, se para është rruga, që rruga është munges shumë e madhe dhe njerëzit si të vinë në këtë rrugë, rruga është munges. Ndaj do me thëmë bende këtë promovimet e këtyre që i organizon bashkia Gjirokastrës, të promovohet sa më shumë zonara të parë dhe për turizmin e shumë gjë e mirë. Që ne i bëjmë duar dhe i sjellim këtu për të promovuar, për t'i parë, për të dhënë eksperiencën me njëra tjetrën. Ja këto, po, vit për vit, vim, që bjen punime, vit për vit, sjellin punime të reja.